Presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka marrë premtime pozitive nga aleati historik Franca përsa i përket interesimit serb për blerjen e 12 avionëve luftarak Rafale. Në fjalimin e tij, Vučić i tha Macron edhe për detyrimin që ka Serbia për të plotësuar kërkesat franceze. Ne kemi besim tek ju, ju më premtua disa gjëra të vogla dhe i përmbushet ato. Ju jeni një njeri i fjalës dhe unë ju besoj pa mas dhe do të bëj çmos që Serbia ta mbaj fjalën në të ardhme. Vučić nuk la pa përmendur Kosovën dhe çështjen e dinarit serb. Për Aleksandar Vučić, dinari është çështje mbijetesës së serbëve të Kosovës. Ai ju ankua Macron se pala kosovare nuk po e zgjidh ngërçin, ndërsa Beogradi, sipas tij, i ka plotësuar të gjitha kërkesat e ndërkombëtarëve. Unë kam qenë gjithmonë i hapur, ju thatë që të dyja palët kanë bërë diçka, pra Beogradi dhe Prishtina. Por kjo nuk është e saktë, njëra nga palët nuk ka bërë asgjë. Kosova ka mbajtur zgjedhje me pjesëmarrje prej 3.4%. Nuk ka asnjë hetim ndaj atyre që qelluan fëmijët tanë, sepse kishin veshje të krishtlindjeve. Çështja e dinarit është çështja e mbijetesës serbe në Kosovë dhe Metohi. Ka pasur një marrëveshje që duhet përmbushur, e cila nuk ka lëvizur nga ngërçi. Nga kartat e identitetit tek targat, Serbia i ka përmbushur të gjitha. Nga ana e tij, presidenti Francës Emmanuel Macron tha se Serbia duhet të di se ardhme e saj është në BE. Se i përket Kosovës, Macron përmendi faktin se Prishtina zyrtare është një premtim dhe një peng për të ardhmen e rajonit, por sipas tij, marrëveshjet e arritura një vit më parë duhet të zbatohen. Macron shtoi se pjesëmarrësit në sulmin e Banjskës duhet të arrestohen. Çështja e Kosovës është një premtim dhe një peng për të ardhmen e rajonit dhe marrëveshjet e arritur një vit më parë për të cilin të dyja palët u angazhuan duhet të realizohen. Franca do të sigurohet që çdo hap i kësaj marrëveshjeje të përmbushet. Prishtina duhet të respektojë zotimet e saj, si dhe zgjedhjet të respektohen me legitimitet të plot demokratik, veçanërisht në komunat me popullsi kryesisht serbe. Franca dhe Gjermania kanë ideuar marrëveshjen për rrugën drejt normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë, të cilën të dy palët e pranuan në fund të shkurtit të 2023-shit në Bruxelles, ndërsa palët u pajtuan për aneksin për zbatimin e marrëveshjes në mars të njëjtit vit në Ohër.